Në lajme ndërtë të tjera do të ndishtë, Drejtoria e Kufirit dhe Emigracionit ka bërë sot analizën mujore të muaj tetor. 4 qarqe në 2016 ullën shpenzimet, ndërto Gjirokastra kryeson si qarku me nivelli më të ullët financiar. Ministria e Energjisë ka shpallur fituesin për ndërtimin e hidrocentralit në Kalivat, punimet do të zgjasin 2 vite e gjysmë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues dhe ju ftoj të ndiqni tashmë më gjerësisht materialet e përgatitura për ditën e sotme. Drejtoria e Kufirit dhe Emigracionit ka pasqyruar sot përmes një komunikate për mediat punën e gjithë muajit tetor. Manol Dhama ju ka bërë thirrje qytetarëve që të telefonojnë për çdo shqetësim të tyre në numrin papagesë të vënë në dispozicion nga policia e shtetit. Mirëdita të gjithëve. Do të shohë që të bëjë një prezantim të punës dhe të rezultateve të saj të arritura nga Drejtoria Vendore e Kufirit dhe Emigracionit Gjirokastër për muajin tetor dhe konkretisht. Në kuadër të planit të masave për goditjen e paligjshmërisë nga specialistë për hetimin e krimit në Drejtorin Vendore për Kufirit dhe Emigracionit Gjirokastër, u bë arrestimi në flagrancë i shtetësit. Carlos Joaquim Rosado Valencia, 40 vjeç, lindur në Valencia, Ekuador, dhe banues në Denemburg, Holland, për veprën penale dhe në ndim për kalimit të paligjshëm të kufirit. Arestimi këti shtetas ju bë, pasi, nga kontroli i ushtruar, nga punojësit e policis në pikën e kalimit kufitar KKV në yre të Republikës së Shqipëris, në automjetin Fogon, me targë, KG546L, nëse dilë dhe pasme unë konstatua të fshehur 7 shtetas të uaj, Sirian, nga të cilët ishin 4 bura, 2 gra dhe 1 fëmi i mitur të gjithë nga Siria. Në kuadër të luftës kundër trafikimit të lëndëve narkotike, gjatë muajit tetor, në pikën e kalimit kufitar KKV, gjatë kontrolli në vijën e dytë, janë goditur 2 raste të trafikimit të lëndëve narkotike. Theksojmë se Drejtoria e Kufirit e Gjirokastër ka një bashkëpunim të vazhdueshëm dhe korrekt me homologët grek për parandalimin dhe goditjen e krimit ndërkufitar, kryesisht për trafikimin e lëndëve narkotike dhe qenë njerëzore, ku në më shumë rastet të goditjes e trafikimit të lëndëve narkotike është dhënë informacion nga ana jonë. Edhe në drejtim të Kufirit jeshil, jemi në koordinim të plot me palën greke për manovrimin e shërbimeve me qëllim mbyllin e drejtime me risk në të dy anë të Kufirit, në stacionit e policisë kufitare KKV, Sopika dhe Qarqov. Gjatë muajt e torë në stacionit e policisë kufitare KKV është kapur dhe përgjithuar penalisht një shtetas italian, pa vepër penali mos deklarimi i të hollave në Kufi, ku gjatë kontrolën në vijin e dytë në automjetin e këti shtetasit, i është gjetur shuma për 74.500 euro të pa deklaruara. Gjithashtu, nga shërbimet e asocionit të policisë kufitare KKV, janë kapur dhe ndaluar 10 shtetas në kërkim kombëtar për llogari të drejtorive vendore të policisë në qarqe, për vepra të ndryshme penale, si për vrasje, kultivim të bime narkotike, prodhim dhe shitje të narkotike, falsifikim dokumentash, mashtrim e të tjerë. Po gjatë muajit tetor, nga shërbimet e stacionit të policisë kufitare KKV, janë kapur 108 shtetas të uaj, nga vendet MENA, të cilë kanë tentuar të hyjnë në mënyrë të paligjshme në territorin e Republikës së Shqipërisë. Sigurisht, tu nuk mund të lënë në këtë pikë pa përmendur mbështetjen në vimësi të dhënë për trajtim me veshmbathje, ushqim, medikamente dhe përkthyes në lidhje me këta shtetas situohet të kapur
në kufi nga organizata UNCR, ION, Caritas e të tjerë. Në këtë kuadër kemi një bashkëpunim të ngushtë me drejtorin vendore të policisë Gjiro Kastër në zbatim të planit të masave të hartuara me drejtorin vendore të kufirit dhe migracionit Gjiro Kastër, veçanërisht në luftën kundër trafikimit të lëndrave narkotike dhe qenëve njerëzore. Drejtoria vendore për kufirin dhe migracionit është tërësisht e angazhuar për të parandaluar dhe goditur pa ligjshmërinë, si dhe për të rritur cilësinë e shërbimit për qytetarët. E në këtë kuadrë fton cili do që konstaton raste të abuzimit me detyrën nga anë e punojësve të policisë kufitare, që të intervencojnë më njëherë në numër papages 129, 112 dhe 0190-90-90, duke ju garantuar reagim të shpejt dhe të paanshëm. Ju falenderit. Katër qarqe gjatë vitit të 2016 kanë ulur shpenzimet e tyre, ndërto bën pjesë edhe Gjirokastra, e cila kryeson listën si një ndër qarqet me nivelin më të ulët ekonomik. Teksa familje shqiptare në tërësi në vitin 2016 kanë arritur shpenzim për konsumin mesatare për 3.2%, qarqet e Lezhës, Kuksit, Berati dhe Koçës janë fërfëruar edhe më shumë. Si pas publikim të instat për shpenzim mesatare mujore për konsum të njësive familjarë në qarqe, shqetërënja me madhe konsumit ka ndodhur në Gjirokastër me rreth 24%, nga 75.9 mijë lek që ishte konsum mesatare i një familje në qarkun jugor në 2015, a era në 57.000 lek në 2016. Pas Gjirokastër, ulja më të madhe të konsum të familje ishte për qarkun e Kuksit, nga 68.989 lek konsum në muajin 2015, familjet në qarkun Lezhian shpenzuan 5% më pak në 2016. Gjithashtu ritme më të ulët konsumit kishin dhe familjet qarqit e Beratit dhe Kuksit, respektivisht -2% dhe -1% më pak. Në vitin 2016, qarku i Tiranës paraqet shpenzim mesatare më të larta mujore për konsum. Qarqit që paraqen shpenzim mesatare më të larta për konsum, pas qarku i Tiranës janë Durrësi dhe Shkodra me shpenzim mesatare mujore për konsum përkatësisht me 77.933 dhe 75.503 lek në muaj për njësi ekonomike familjare. Ritmi më të madh të shpenzimit e paraqet qarku i Vlorës me 15%, ndjekur nga qarku i Dibës me 12.4%. Qarku që ka pësuar ulje më të madhe shpenzim për konsum është Gjirokastra me 23.9%. Gjithashtu shihet dhe mallësia e familjeve edhe në rënje në vitin 2016 numri mesatar i anëtarëve te një familje është 3.7 nga 3.8 që ishte në 2015-ën. Qarku që ka numër të madh anëtarë te një familje është Kuksi 5.2 anëtar, ndërsa Vlora dhe Gjirokastra kanë numrin më të vogël të anëtarëve përbën njësinë familje me 3.4 anëtar. Ka publikimet e fundit instat shihet se qarqet e varfër afrohen edhe më shumë. Prodhimi i brendshëm të Budur dhe Kuksit nga viti 2011 ka rënë 13%, qarku më i varfër në vend po varfërohet me ritme shumë të shpejta. Ministria e Energjisë ka shpallur fituesit për ndërtimin e hidrocentralit në Kalivaç. Punimet të duhet të përfundojnë brenda 2 viteve e gjysmë. Nga ana tjetër, organizatat mjedisore janë shprehur kundër ndërtimit në Vjos. Ministria Shqiptare e Energjisë njoftun se ka shpallur fitues në tendit për dhënien me koncesion të hidrocentralit të Kalivaçit në Tepelen, punimet e cilë nisën 20 vite më parë por nuk arritën të mbyllen. Sipas tendit të ri, kompania turke Ayen Energy dhe kompania shqiptare Fusha pritën të investojnë 125 milion euro kundrejt përfitimit të koncesionit për 35 vjet. Sipas kontratës, kompania duhet të përfundojë ndërtimin e hidrocentralit mbi lumin e Vjos për 2 vite gjysmë. Organizata mjedisore i kanë kundërshtuar fort ndërtimet e diga mbi lumin e Vjos. Ato kanë kërkuar shpalljen e një parku kombëtar në Lugin e Vjosës që vlerësohet si lumi i egër i Evropës. Pak kohë më parë, gjykata e Tiranës bllokoi koncesionin e ndërtimit të një tjetër hidrocentrale në rrjetën e Vjosës, atij të Buçemit, pas një padije të komunitetit të zonës. Qeveria shqiptare prishi pak muaj më parë kontratën në shkruar 20 vite më parë me kompaninë Hidro SRL për ndërtimin e koncesionit të hidrocentralit Kalivaçit. Kjo kompani ka në zotrim 100% të aksion të firmës Kalivaçi Green Energy dhe është në pronësi të italianit Francesco Begetti, i akuzuar nga prokuroria shqiptare për vend penalit pastrim të parave, falsifikimin dokumentave dhe mangjen e taksave. Biznesmeni Franco Begetti ka paditur Shqipërinë gjykatën e arbitrazhit në Vjenë, ku kërkon 400 milion euro në 3 paditë ndara. Një prej paditëve përfshihet pretendimin për mospagimin e TVSH-s nga shteti i shqiptar në 2012 për faturat tatimore të punës që kompania e tij pretendon se ka kryer në Kalivaç. Ai pretendon se nga ky mospagim kompanitë e tij i është shkaktuar një dëm prej 100 milion eurosh. Është momenti të shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota.
Intensifikimi dramatik në jetimbi qështje trusën zjetë Amerikanë do në Trump endojnë me zëmërim në ata atil që i detyruen dimës në ti të këshjelon të mos i vërsullet prokuror të posta që Robert Mueller, një tari partisë republikane person në lidhjet në ngushta me shtëpin e bardi tha CNN, se ndërsa shkonte në ekranet gjigante të rezidencës së tij private, se si zhvilloheshin ngjarje orë pasore, presidenti praktikisht po shkumëzonte nga inati, duke parandirë rrezikun demokrat gjithashtu bën thirrje që Mueller t'i lejonte pa ndërhyrje vazhdimet e hetimit në vazhdim të cilit ish drejtuesi fushat së tij zgjedhore, Paul Manafort dhe partneri i tij biznes Cedric Gates u akuzuan për komplot për të mashtruar SBA-n në marrëveshjet e tyre me Ukrainën. Sundimi i ligjit është i rëndësishëm në Amerikë dhe hetimi duhet të lejohet të vazhdojë pa pengesa. Presidenti nuk duhet asnjë rrethant të ndërhyjë në punët e prokurorëve të posaçëm, tha udhëheqësi demokrat i Senatit Chuck Schumer. Senatorja demokrate e komitetit gjyqësor Dani Ferniste bëri të qartë se çdo veprim i Trump për shkatruar Muellerin do të shkaktonte shpërtim të fuqishëm. Shefi i shtëpisë bardhi, i cili soi hetimet e Muellerit në gjuhën shtrikash e vazhdon të kushtojë akuzat, ka pasur bashkëpunim në shoqëtitë të palishme, shkruaj ai në Twitter duke referuar aferës ruse, por të hënë u njoftua se ish sekretari e këshilltari i tij George Papadopoulos e ka pranuar fajsin lidhur me akuzat se u kishte thënë agjendën federale formata të rëme. Arofeu se ishte ndjenin të kontratave të shumta që kishte një profesore jashtë SBA-s me rrëzyrë të artrus dhe jo që dinte të palarat lidhur me rivalin e Trump Hillary Clinton, por dhe kontaktet me një grua ruse që mendonte se ishte mbesa e presidentit Vladimir Putin. New York Times shpjegon sa kaq se dha dorëheqjen e Tony Poders, i cili ka lobuar në SBA dhe për përmirësimin e imazhit qeverisë Berisha deri në 2013 erdhi pasi ai përfundoi në lupën e Muellerit. Firma vet Podes, grupi i cili ka humbur klientë që përnisi hetimet e prokurorit special figuronte edhe pse jo në emër në akuzën e ngritur nga Manafort dhe Gates. Ish presidenti rajon të Katalonjës Charles Puigdemont ndodhet në Bruxelles. Ky është informacioni i fundit siguruar nga burime brenda Parlamentit Evropian nga Politico. E njëti burim tha se Puigdemont do të mbajë një konferencë për shtymin në Bruxelles gjatë mesditës së martës, ndërkohë burime nga qeveria katalane ka thënë këtë të hënë për jetën social televiziv TV3 se Puigdemont ndodhet në një vend të fshehtë por të sigurt në Bruxelles, të njëjtën ditë ku kryeprokurori spanjoll ngriti akuzat kundër tij për rebelim. Puigdemont ndodhet në kryeqytetin e Belgjisë bashkë me anëtarë të tjerë të kabinetit për të takuar politikan nacionalist Fleming e planifikon që të kërkojë dhe azil politik sipas njoftimit të rrjetit televiziv spanjoll La Sexta. Sekretari Berg për politikat e azil në emigracion, Theo Franket, tha se shtunë se Puigdemont mund të kërkoj azil politik në Belgjik. Përfaqësues katalanës në BE nuk kanë komentuar endë mi raportin e Puigdemont do dhe në Bruxelles se kurse nuk kanë dhe shpjegimi azyra e kriministit të Belgjikës apo zyrtar të tjerë Belg. Një zënësi nacionalist dhe feming të partis në VA, Joachim Polham, tha për politikon se nëse Puigdemont do dhe në Bruxelles me siguri nuk është atje me ftesë në VAS. Një zënësi Komisioni Europian tha se KE nuk është në djenin nëse Puigdemont është relativisht apo jo në Bruxelles, ma djeshtu se nuk asë një takim në agendën me ish president e Katalunjës. Ndërkohë koordinatori i përgjithshëm i Partisë Popullore të Kryeministrit Mar Rajol, Fernando Martinez Malino, e përshkoi vizitën e raportuar të Puigdemont në Bruxelles nga dëshpërimi. Sa i përket vizitës së Puigdemont në Bruxelles, që ende nuk është konfirmuar, besoj se do të jetë prova reale dhe më absolute dëshpërimi të tij, tha ai. Fakti që ai shkon në Bruxelles në selinë e institucioneve europiane, teksa një prevlera më të mëdha të BE-s është mbrojtja e studimit të ligjit, mbrojtja e ligjshmërisë dhe vlerave kushtetuese, është në vetvete një kontradikt. Do të ishte më mirë që ai të qëndronte në shtëpi. Tajlanda i ka dhënë fund zyrtarisht një vit zije për mbretin e ndjer Boyinbol Adulayet, të hënën duke shënuar rikthimin tek ngjyrat pas një viti monotonie në të cilën shumë kush vishej me të zeza nga koka deri tek thëmbra për të respektuar monarkun e tyre të adhuruar. Qetorët e pikut të transport në rinjat kryesore të Bangkokut, njerëz që ishin të veshur me boqelli rozë të verdh në një kontrast të ndryshëm krahasuar me të njëjtën kohë të një viti të shkuar, ku vështirë të gjithë sheshin të veshur vetëm me të zeza dhe të bardhë. Sidoqoftë, kthimi tek ngjyra nuk do të thotë që zija për mbretin e dashur Boyinbol baruar, thot një banor i Bangkokut sipas të cilit humbja është e pamas. Shiritat e bardhë të zinë në funeralit dhe disa portrete mbretit që ishin varë në zyrat qeveritare janë hequr, ndërkohë me qindra mijëra vet humblodhën jam kaluar në lagjen historike të Bangkokut për t'i dhënë lamtumirë mbretit që u nda nga jeta në tetor të vitit të shkuar. Funeralit i ka kushtuar plot 90 milion dollar. Varrimi dhe iturale antike u zhvilluan për gjatë 5 ditëve. Stoja e Hervard ka shkaktuar kaos në pjesë të ndryshme të Europës Veriore e asaj qendror duke vrarë të paktën 6 persona në Gjermani, Poloni dhe Republikën Çeke. Erët e forta janë përplasur me Europën Veriore dhe qendrojnë të dielën. I ka marrë jetën 2 persona në Poloni, 2 në Republikën Çeke dhe 1 në Gjermani. Trafiku e kurullon në një pjesë të madhe gjermanisht të pezulluar dhe të hënën. Në Republikën Çeke, erat mbritën në shpejtësinë 180 km/h, regjistruar kjo në malin më të lartë të vendit, Snezka. Viktima në Poloni dhe Republikën Çeke humbën jetën nga pemët e shkulura në Merenj. Stoja po ashtu ndërprerën energjinë elektrike për Mira Çek dhe Polak. E përditshme Gjermani Bild raporton se një 63 vjeçar Gjermani ishte mbytur në një zonë rurale në sanksionin e ulët.
Si rezultat i stuhis, Deutsche Bahn, operatori i hekurullave Gjermane, foli për dëme domethënse në trajtore kryesore. Sipas kompanisë trafiku në shumë linja në Gjermani veriore dhe qendrore do të mbetet pe zulluar dhe të hënën, vendimi ka bërë që me mijëra udhëtarë të mbeten bllokuar dhe ndërpriten aksesin e kurullor në qytete si Bremen, Hamburg, Berlin, Hanover dhe Kiel. Kjo dhe për trajtoret e shumë frekuentuara se nga Frankfurti në Berlin dhe nga Dortmundi në Hamburg. Në Republikën Çeke errat kanë bërë që shumë pemë të bien. Një person humb jetën pasi u godit nga njëri prej tyre në qytetin veri të vendit. Edhe një grua tjetër raportohet këtu mbërjetën, motivonoi por ndali trafiku në disa linje hekurullore dhe kandalsoi po ashtu trafiku rrugor. Korpsi zoologjik i Pragës u mbyll për shkak të errës së fortë, sidomos aeroporti i qytetit mbeti i hapur. Një gazetës është dëmtuar në anën tjetër në Polonin, terminalin e gazit të lëngshëm natyror në portin e Svinjovcit. Një zënësi operator të gazetësit tha se kishte një rrjedhë të vogël, por jo dëm të mëdha. Rikthehemi me informacionet në vend të rinjtë e qendrës Vizioni i së ardhmes po japin një shembull tepër pozitiv për bashkëmoshatarët e tyre. Ata po bëhen pjesë e shumë organizimeve në qytetin e Gjirokastrës. Qyteti i Gjirokastrës njihet nga të gjithë jo vetëm për vlerat e tij të çmueshme arkitektonike, kalanë madhështore, muzeumet, kulinarinë e pastër, por edhe për një kulturë të veçantë që karakterizon qytetarët e saj e mbi të gjitha rinin e qytetit dhe të zonave përreth. Shumë prej tyre me ëndra të mëdha. Projekte e ide përpiqen që me çdo kusht i shpalosin ato, por në shumicën e rasteve pengesa kryesore mbetet mbështetja dhe ana ekonomike e familjeve e fëmijëve të talentuar. Për këtë arsye, një ndihmë e madhe për brezin e ri janë sigurisht edhe qendrat e ndryshme të cilat ndikojnë drejt për së drejti në shpalosjen e talenteve të reja. Njëra prej tyre ka nisur të funksionojë vetëm disa muaj më parë dhe ka në ambientet e saj mbi 30 të rinj që vetëm diskutojnë dhe hedhin ide, por edhe i vendosin në zbatim ato. Qendra Vizioni së ardhmes me të rinj nga 15 deri në 20 vjeç është njëra prej tyre dhe sigurisht fali ideve të këtyre të rinjve janë ndërmarrë iniciativa tepër domethënse. Të ftuar në emisionin e mëngjesit, katër prej të rinjve kanë theksuar jo vetëm aktivitetin në qendër, por edhe kanë përcjellë mesazhe për gjithë bashkëmoshatarët. Qendër social kulturore ku merremi me promovimin e të rinjve dhe angazhimin e tyre më shumë në shoqëri, duke qenë se shoqëria jonë kohët e fundit po merret shumë me teknologjinë dhe është e varur nga teknologjia, ne bëjmë diçka ndryshe në qendrën tonë. Qendra jon merret me tema shumë sociale të cilat na ndihmojnë në shumë aspekte. Dhe na promovon na bën njerëz më të mirë, më të qytetëruar. Për shembull, ne kemi unë personalisht kam një vit që jam pjesë e qendrës dhe çatëherë deri tani shoh një ndryshim shumë të madh në veten time. Ndryshimi i parë fillon që nga komunikimi. Më pas janë gjëra të tjera që më kanë bërë më të mirë në shoqërinë ku jetoj. Dhe janë të pakt të rinjt në këtë moshë që merren me aktivitete. Dhe besoj se duhet merren më shumë sepse ne jemi më të formuar se të tjerët. Ne organizojmë çdo të diel, vendosim një orar dhe çdo të diel ne diskutojmë për çështje të ndryshme që shqetësojnë rinin tonë, se siç dihet rinia është armja e një vendi dhe duke parë gjendjen e rinisë sot që vrall herë kapen librat apo leksionet subzjavsin shumë pak apo provimet mundohen të merre me lek, besojmë se rinia duhet jetë aftë që nesër të marrë disa obligime dhe a jemi në të aftë të drejtojmë apo të jemi qytetarë të denjë. Çdo ditë ne përgatitemi për atë mbledhje, domethënë të gjitha idetë që kemi gjatë javës ne mundohemi të shprehim atje, por zakonisht flasim për një çështje të caktuar, një tematikë të caktuar. Atëherë kjo historia është një miku ton, i cili ishte i neshin në fillimet e vajtjes tek ajo qendër. Dhe një miku ton natyrisht kishte menduar për diçka tepër rrezik tepër i madh. Por pas disa muajsh, pas 2 muaje, rreth 2 javë, ai ndryshoi krejt mendimin, pasi ne aty flisnim për shumë tema sociale që na prekin të gjithë neve. Dhe kapni të vetëm anën pozitive, jo negative. Në moment kapi të gjitha anët pozitive, edhe ai ndryshoi krejt mendim, edhe tha që më mirë këtë tokën që mbjell me kanabis, pse të rezikoj ka i shumë, tha. Kërë më mund të mbjell me grur, ka më shumë fitim. Lider nuk të të thotë se unë jam vi këta, ne jemi të gjithë njësoj atje. Lijapim mendimet tona. Aktivitet kemi bërë edhe një aktivitet për kemi dimuar familjet në nevoj.
Të rinjtë sot ka nevojë vetëm për mbështetje, por mbi të gjitha për institucione dhe qendra të tilla, ku nxjerrin elemente talente që nesër do të marrin në dorë fatin e vendit tonë. Do të flasim tani më për sport. Klubi i futbollit të luftëtarit ka reaguar pas deklaratave të ish trajnerit Daniel Fernandez, i cili pretendon se nuk është likuiduar nga klubi bluzi. Atëherë, duke marrë shkas nga një intervist e ish trajnerit luftëtarit Daniel Fernandez botuar në gazetën Panorama Sportin e sotme, klubi i futbollit luftëtarit ndjen në detyrimin të bëjë disa sqarime për opinionin publik lidhur me të gjithë cëtësurin e këtyre trajnerve gjatë kohës ishë pjesë e luftëtarit. Atëherë, Daniel Fernandez ka ardhur tek luftëtari me një kontrat të nënshkruar në datën 15 gusht të vitit 2017 si trajner i kësaj skuadre. Daniel Fernandez në ditën që ka nënshkruar kontratën ka marrë cash një shumë prej 2000 eurosh që ishte edhe rroga e tij mujore. Më pas së bashku me trajnerin tjetër të luftëtarit Luis Curbelo krijuan një situatë konfliktuale në ekip, e cila u reflektua në marrëdhënien e të dyve, e cila u reflektua në rezultatet e skuadrës, e cila u reflektua në ecurinë dhe në klimën brenda skuadrës. Marrëdhënia e dy trajnerëve nga Uruguay u acarua aq shumë sa që të dy për një kohë të gjatë nuk komunikonin me njëri tjetrin, nuk merrnin vendime, nuk punonin më së bashku, madje në disa raste situata ka degeneruar deri në konfrontime fizike. Të gjendur në këtë situatë, stafi drejtues, presidenta e luftëtarit dhe të gjithë aktorët e faktorët sportiv pranë klubit u detyruan që të sërrisnin trajnerët për të sqaruar të gjithë situatën. Presidenti Tavo ka komunikuar me të dy trajnerët, me Daniel Fernandez dhe me Luis Curbelo, në mënyrë që këta të sheshonin problemet mes tyre, sepse është anormale që dy trajner vinë nga ana tjetër e botës, dy persona nga Uruguay dhe zgjidhin problemet e tyre dhe krijojnë konflikte në Gjirokastër. Kjo është një gjë që nuk pranohet. Ajo që unë dua të theksoj është ana e keqe njerëzore e Daniel Fernandezit, e cili në mënyrë krejt fëminore do ta quaja unë, thot më lanë në mes të rrugës apo luftëtari nuk u tregua profesionist. Daniel Fernandez ka ardhur tek luftëtari vetëm sepse kishte licencën pro, sepse trajneri i kontaktuar nga ana e luftëtarit ka qenë Luis Curbelo. Dhe kjo është e shkruar e zezan bitë barë në kontratat e dyve. Trajneri luftëtarit ka qenë Luis Curbelo dhe duke qenë se ai nuk ishte ende i pajisur me licencën UEFA Pro, ka zgjedhur të marrë për shkak të licencës me vete Daniel Fernandez. Për sa i përket anës financiare, klubi i futbollit luftëtari, duke parë acarimin e situatës, ka marrë mas administrative qortuese ndaj të dy trajnerëve. Ashtu siç parashikohet në rregulloren e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe në kontratën e të dyve. Më pas, duke parë që situata po agravohej, klubi i futbollit luftëtari ka gjobitur me nga një rrogë mujore të dy trajnerët. Dhe më pas hapi i tretë ka qenë përjashtimi i tyre nga skuadra, sepse situata perceptoi dhe precipitoi në një mënyrë të tillë që luftëtari nuk mund të pranonte më një përplasje të tillë deri në përplasje fizike mes trajnerëve. Për sa i përket anës që unë jam i papaguar, Daniel Fernandez është larguar nga luftëtari në 16 tetor të vitit 2017. Dhe pra ka punuar fiks 2 muaj tek luftëtari. Rrogën e parë e ka marrë që në momentin që ka ardhur, ka marrë 2000 euro në momentin që ka ardhur dhe më pas pjesën tjetër të rrogës kanë patur një mas administrative. Dhe për këtë arsye, ai nuk ka marrë lekët e tij, sepse ishin gjob, jo se nuk i ka marrë. Grafika do të na njohë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
@gyrocaster.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. challenge@gyrocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.